Të gjithë ne krenohemi me faktin se Kosova e ka popullatën më të re në Evropë, por për fat të keq, Kosova ka ende shkallën më të lartë të vdekshmërisë së foshnjave dhe të fëmijëve. Shumë shpesh dëgjojmë lajme të hidhura për fëmijët e të rinë të prekur nga sëmundje të ndryshme të rënda, që nuk kemi mundësi t'i trajtojmë brenda vendit tonë. Kemi fondin për shërim jashtë shtetit, por fatkeqësisht nuk është i mjaftueshëm dhe nuk i mbulon të gjitha nevojat dhe kërkesat e qytetarëve të shtetit tonë. Pa hezitim, jo vetëm në cilësinë e Presidentes së Republikës së Kosovës, por si një grua gruas, i kërkova ndihmën e Sheika Fatima bint Mubarak, mbretëreshës e Emirateve të Bashkuara Arabe, për të ndërtuar një spital për fëmijët tanë, për fëmijët e Kosovës. Këtë spital, që sot bashkarish do të hedhim gur themelin e parë, që simbolizon miqësinë e fuqishme në mes shteteve tona dhe popujve tanë. This is a happy event that reflects the role of Her Highness in supporting women and children at the international level. It also represents the strong and developing relationships that bind the United Arab Emirates with Kosovo. Spitali Pediatrik Kirurgjik do të ofrojë një mundësi të veçantë që në kushte krejtë të tjera për profesionistët shëndetësorë dhe pacientët të bëhet një integrim i shërbime specialistike për fëmijë, duke i lidhur në mënyrë funksionale klinikën e pediatrisë, neonatologjisë, kujdesin pediatrik intensiv, onkologjinë dhe radiologjinë e fëmijëve. Për të gjitha shërbimet e tjera që në qendër të vëmendjes